Ka rreth një muaj që është shtruar. Parat që u përdorën për këtë rrugic në fshatin Peçan të Suharekës, në fakt ishin planifikuar për një tjetër. Bëhet fjalë për atë Selim Fondaj, e cila po thuhet se su asfaltua për shkaqe pronësore. E kom lëshu me dëshirë në tjetë rruga ma e gjonë, këj kojshia ka hinë me murë nodhe, edhe për që të arsivit e komunalë punimet, i këmë thonë 2 metra rrugë shtroni, po këtë 1 metrë e 20 temën jo. Kështu thot edhe i pari Suarekës, Bali Muaremaj. Andaj, si pas ti me kërkes të kryesisë fshatit, u vendos që në vend të saj të shtruaj tjetra. Në qofë se ka kontest me një rrugë, me një vendin kryetarit, bëhen ndryshime mrena, nuk rritet para masa, nuk rritet para llogaria, po mundson prej kalimit një rrugës në rrugën tjetër. E opozita në këtë qytet pohon se për këto procedura duhet kërkuar edhe aprovimi asamblesë komunale. Kryetaria ka drejtën 5% sipas ligjit 5% projektit me mod devijime, ka plot rrugë tjera që janë rrugë me rëndësi për banorët dhe nuk shtrohen edhe ato, po shtrohen rrugë familjare. Tutje ky tregon se për rrugën Hamdi Gashi është hapur tender për shtrim, por që kjo gjë ka përfunduar vite më parë. Për këtë, nga komuna thanë se ka ndodhur një gabim në emrin e udhës dhe se bëhet fjalë për disa segmente të asaj kryesore që është Nysret Gashi e që janë asfaltuar.